Mirë, atëherë e falenderoj që ju ke përgjigjë thirrjes së komisionit për ardhjen dhe për gatishmërinë për të raportuar për punën e ministrisë gjatë sesionit pranveror. Ne kemi marrë një raport të punës, që ne kemi pas mundësi që ta lexojmë dhe ta analizojmë në detaje, kështu që unë nuk po e zgjatë këtu, po ja jap juve fjalën fillimisht që të bëni një prezantim të shkurtër. Pastaj deputetët kanë të drejtë të bëjnë pyetje sa i përket raportit të punës së ministrisë. Faleminderit. Edhe të lutem prezantoj kolegët, është kërkesë e deputetëve që t'i prezantoni kolegët. Faleminderit shumë, kam kënaqësinë që jam para jush të diskutojmë për çështjet e punëve dhe arritjeve në mjedisin e mjedisit të planifikim të apsonor të infrastrukturës. Esidora Ismaili është shef e kabinetit, Malin Hoti shef i stafit, Brikena është këshiltarë dhe Agimi pashtu janë këshiltarë në brenda ministrisë, kabinetë për flasë. Kështu që ne mund të vazhdojmë, me knaqësi do të përgjigjemi pasaj edhe pyetjeve. Në vitin që shkoj, që po shkon, themi, deri në këtë tremujorën e fundit, Ministria e Mjedisit, Planifikimit të Apsonor dhe Infrastrukturës ka pasur bukur një dinamik të përshpitume të punëve. Prioriteti kryesor ka qenë çështja e mjedisit dhe mos fusha e ujrave, por edhe ana infrastrukturës nga ana tjetër, kemi punu edhe në projektet në vazhdimin e projekteve ekzistuese, po ashtu edhe në projektet të reja. Tutje, njoftoj që kemi miratu strategjin e transportit multimodal për vitet 2023-2030, për vitjet sigurisë të transportit dhe digitalizimin e ti. Strategjia e transportit multimodal luan një rol të rëndësishëm në ndërlidhjen e të gjitha llojeve të transportit dhe e hap rrugën për digitalizimin e transportit në vendet tonë. Është edhe në bazë të kërkesave të Bashkimit Evropian, kemi pasur ndihmë edhe nga Bashkimi Evropian me një ekspert për të realizu strategjinë e transportit multimodal, do të pasohet me analizat e planifikim të në planin hapsinor të Kosovës, dhe përgjithsisht transporti luan një rol të madhë në planifikimin e vendit, teritorit në vendin tonë, dhe kjo strategji do të luan një rol të veçantë në hartimin sa më të mirë të planit hapsinor të Kosovës. E kemi miratu koncept dokumente për fushën automjeteve që ka për synim që qytetarët e Kosovës të mundësoj importimin automjeteve më sigurt dhe më ekologjike. Pastaj e kemi miratu edhe kërkesat për shpronësim që është për panele solare deri në 100 MW, kthimin e terminaleve private në ato shtetërore. Kemi miratu zime administrative në fushën kadastre që ndikojnë në çmime më të lira dhe shërbime më cilësore për qytetarët. Janë zbrit pastaj çmimet për shërbimet katastrale që ofrohen nga geodetët. Kompaninë të licencuar geodete në një shumë prej 18% në analizimin e një prej projekte më të rëndësishme ka për të parë është hapur rruga Agjencionit Katastral të Kosovës për realizimin e një prej projekteve më të rëndësishme kapitale, me anësi të bërë rregullimi dhe zhvillimi të gjitha dhënave për pronar, duke përfshirë numrin personal të dhënave që ndërlidhen me pronarët e palëshmërive në Republikën e Kosovës. Pra, të përfshi këtu edhe sistemin adresa pastaj dhe ndërlidhen me Ministrinë e Punëve të Brendshme, është bërë një hap i rëndësishëm në identifikimin në të dhënat personale të qytetarëve në vend. Shpërndarje prona për realizimin e tërësishëm të rrugës nacionale Kiev-Zahaq, është projekti i ri, është bot dizajn i ri i kësaj rrugë dhe është hap procedura tenderit për
lotin e parë që është nga Kieva deri në Dolc, e ku në vitin që vjen presim të fillojmë procedurën nga Dolci në Zahaq, po shpresojmë që sa më shpejt të realizohet edhe nënshkrimi i kontratave për segmentin Kiev-Dolc, që është një segment jashtëzakonisht i rëndësishëm për vendin. Pastaj nënshkrimi i marrëveshjes bashkëpunimit për nxitjen dhe lëvrimin e mundësive për programimin e sigurisë së ujit. E kemi lancuar dhe rrëfysin për ekonomisë qarkore, që identifikon 6 fusha prioritare për tranzicion drejt ekonomisë qarkore në Kosovë dhe dëshmon se Kosova ka potencial për të shkuar para në këtë drejtim. Udhërrëfysi i ekonomisë qarkore është një dokument jashtëzakonisht i rëndësishëm, i cili ka të bëjë me trajtimin në mbeturinëm nga njëra anë, por edhe komplet përfshirjen e industrisë dhe ekonomisë së vendit, në atë që vendit të ketë sa ma shumë trajtim të mbetjeve, riciklim të tyre, zvoglim të mbetjeve dhe në fund të ketë sa ma pak deponi e që paralelisht me strategjin për trajtimin e integrum të mbeturinave, përbë një hap transishëm në trajtimin e mbeturinave në vend. Në shkrimi marveshës të bashkëpunimit në Ministrinë e Financët për zhvillim projekt për renovimin e gjitha terminaleve doganore, e kemi përfundu shpronësimin e pronave të planifikura për funksionalizimin e aeroportit Gjakovës dhe Babaj të Bokës, për të shënduar në zonë operacionale të FSK-s, një projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm që lidhët me investime në Forcën e Sigurisë Kosovës. Kemi reduktu procedurat burokratike për mes digitalizimit të shërbimeve katastrale, e kemi bërë digitalizimin e pagesave ujore. Në kuvend është miratu plani hapsinori Kosovës dhe plani hapsinori për parkën kombëtar Sharri, pra jemi në fazë tash të draftimit, pasi që të draftohen do të vinë sërish në kuvend për miratim përfundimtar. Natyrisht e kemi përfundu, e kemi votu përfundimisht të parkën kombëtar Bjeshkët e Nemuna. Tash me miratimin e parkut kombëtar Bjeshkët e Nemuna është hapë mundësi që komunat të marrin kompetenca në fushën e dhënjes së lejeve dhe në fushën e hartimit të planeve rregulluese të thellësishme në zonat e treta të parqeve nasionale, në këtë rast komuna e Gjakovës, komuna e Deçanit, komuna e Junikut, komuna e Pejës dhe komuna e Istogut, do të kenë mundësi që të hartojnë planet rregulluese të thellësishme pa pas, jo domosdoshmërisht, pa pas të miratuar me planet e zhvillimore komunale të veta, sepse kjo është tash të themi një dokument i ministrisë i cili është brenda territoreve të komunave dhe ju hap mundësi komunave që në këto zona turistike të kenë mundësi të bëjnë zhvillime, respektivisht të japin leje ndërtimore dhe të mbikëqyrin ato. Natyrisht, njëjtën do të vazhdojmë me planin nasional Sharri, planin për parkun nasional Sharri, i cili tashmë është në fazat e fillimit të draftimit të tij, dhe planin hapsinor të Kosovës, i cili është në fazat kur jemi duke u grumbullu të dhënat, duke u hartu databazën GIS, duke u hartu strategjitë e shumëta dhe ndërlidhen sektoriale të shumë fushave për hartimin e këtij plani. Kemi fillu punimet për kyçin e Vitis në autostradë, e që lidh pra me autostradën Prishtinë-Shkup. Kemi bërë marrëveshje bashkëpunimi me Malin e Zi për shërbimet ajrore, drejt normalizimit të hapësirës ajrore në mes të dy republikave. Është një marrëveshje e rëndësishme, për shkak se deri më tani nuk kemi pas marrëveshje të tillë me Malin e Zi, e që na hap rrugë që t'i hapim korridorët ajrore. Në anën tjetër, korridorët ajrore me Republikën e Shqipërisë tashmë janë vendosur dhe mendojmë që nga data 5 tetor, tash presim që pas nesër të mund të funksionalizohen dhe të bëhen të planifikueshme, ndonë se deri tani janë edhe janë shfrytzuar nga linjat e ndryshme ajrore, por tash që mbohen të planifikueshme e që do të thotë që shkurtimin e rrugëve ajrore e kanë realizuar në maksimum. Kjo vjen si projekt pas realizimit të projektit të zgjatjes së PIS-s dhe investimeve në sistemin e aterimit, të navigimit, të meteorologjisë, të komunikimit në aeroport, gjë që aeroportin e Prishtinës e ka shëndru në aspektin teknik një ndër aeroportet më të rëndësishme edhe më të avancume në Ballkan. Inaugurimi për impiate për trajtimin e ujrave të ndotra në Prizren, në Pej, në Gjakov dhe projekte që presim në vim që kanë të bëjnë me trajtimin e ujrave zeza. Kemi nënshkruar zim administrativ
për përcaktimin aktiviteteve dhe përgjësive për licencën e kategorisë A dhe B të arkitektëve dhe inxhinierëve në fushën e ndërtimit, në fushën e pasaj është shtuzimi administrativ për procedurë për licencimin arkitektëve të regjistruar dhe inxhinierëve të regjistruar për nënshkrimin e licencave. Duhet ju përkujtoj që në fushën e ndërtimit çështja e licencimit inxhinierëve të licencuar ka qenë një ndër pikat më dobta që kemi pasur në komplet fushën e ndërtimit. Tash me miratimin e ligjit për odat e inxhinierëve dhe arkitektëve e kemi hapur rrugën që të licencojmë ata e që licencat e tyre janë një nyje jashtëzakonisht e rëndësishme në komplet procesin e ndërtimit në vendin tonë. Në shkrimi i marrëveshjes bashkëfinansimi në komunën e Vushtrisë për rregullimin e shtratit Lumit Sisnica, kemi fillu studimin e fizibilitet dhe lërsimin e ndikimit social e midisor për ndërtimin e digës të Dragaqinës dhe trajtimin dhe pjantit për trajtimin e ujit. Kemi fillu studimin e fizibilitet dhe lërsimin e ndikimit social e midisor për ndërtimin e digës të Pollatës. Për këto projekte, kemi fillu projektin për vendosjen e sistemit alarmëve për 6 digat ekzistuese. Kemi fillu hartimin e hartave të rrezikshmërisë. Dhe në projektin Flows do të bëjmë edhe studimin e fizibilitetit edhe për shumë digat e tjera, që varësisht studimi i fizibilitetit do ta tregoj, e që është një ndër prioritetet në vendin tonë. Në fushën e ndryshimeve klimatike, kemi bënë një arritje të madhe sidomos kur kemi të bëjmë me çështjen e trajtimit të ujrave dhe resurseve ujore që i kemi. Duhet një herë që përkujtoj, vendi ynë ka jashtëzakonisht pak resurse ujore, gjithsej kemi 500 milionë metra kub që është një sasi shumë e vogël e ujit në rezerva që kemi, nëse krahasojm këtë me Republikën e Shqipërisë, është 1/100 pjesë sa ka Republika e Shqipërisë. Pra kemi pak potenciale edhe për prodhim të energjisë, edhe për ujit pijes, madje e i lërëm o për ujitje. Pra zonat Ferizajt, Vitis, Gjilanit i pjesë, Kaçanikut, Hanit e Lezit, janë zonat të cilat kanë munges të ujit pijes dhe këto projekte që kanë të bëjnë me rezervuat, respektivisht projekti për digën e Ferajës, e cili tashmë është në fazën e dizajnimit të tij, ka kaluar fazat e fizibilitetit, do të jetë një resurs ujor i cili do të plotësoj kërkesat e qytetarëve të kësaj ane për furnizim e ujit pijes. Natyrisht kjo do shoqërohet edhe me impianta për trajtimin e ujit pijes, e që do të kenë pra do të plotësojnë nevojat kërkesat e banorëve në këto anë. Edhe diga e Dragaqinës, edhe diga e Pollatës do të kenë rol të rëndësishëm që presim të dalë fizibiliteti tyre, këto të përndyshe kanë qenë të studiuara në vitet 70-80, dhe krahas shumë pikave tjera të rëndësishme ku mund të ndërtohen në rezervuar, do të vjojmë këto planet të, me studime të fizibilitetet që të vazhdojmë pasaj me projekte në mejden që për 10 vitet dhe në 15 vitet arshme, sasia ujit në rezerva që kemi na spaku të rritet për 50% e masa edhe të dyfishohet. Është e domosdoshme të bëjmë një gjë të tillë. Dhe në këtë aspekt, kjo e lun edhe aspektin tjetër rolin e rëndësishëm që i menaxhon vërshimet. Pra, Kosova është pjesë e Mezeut. Mezeu është pjesa që mas shumë të sot në glob në dërzona që mas shumë të ndikohet nga ndryshimet klimatike. E Kosova në rajon është vendi më i ndihshëm për ka furnizimi me ujë. Nëse kishim me krahasu vetëm me Kroacinë, me vende të tjera, të gjitha i kanë probleme me ujë, kanë njerëz zakonisht të zgjidhur, ne jemi më skeqtit dhe ne do të prekemi nga ndryshimet klimatike jashtëzakonisht shumë. Ne punojmë në zvoglim të ndikimeve, por prioriteti kryesor i ministrisë sonë është që të krijojmë kushte dhe projekte për adaptim në ndryshimet klimatike që do ta prekin Kosovën më shumë se zonat, më shumë se vendet tjera të rajonit. Kur themi ndryshime klimatike, mund të mos tingëlloj shumë mirë në veshin e shumë kujt duket diçka si shumë e largët, ndryshime klimatike, sikur ne po bëjmë përpjekje ta shpëtojmë botën.
Por jo, faktikisht, ne du të marëm seriosisht adaptimin në ndryshimit klimatike, sepse do të prekemi drejt për drejt. Dhe ndërto është menajimi i vërshimeve, regullimet e shtetërve të lumejve, e që janë duke u shoqëru me hartat e rrezikshmërisë së vërshimeve, e që dalin pastaj projektet shumë që kanë mungu, fatkesish vendet to, i kanë mungu edhe këto projekte studimet vizibilitetit, rezervate të tillë do të menaxhojnë vërshimet, trajtimi i shtetërve të lumejve do të paksoj mundësinë e vërshimit, dhe këto rezervuar do të ndikojnë pastaj në aspektin tjetër të ndikimit të ndryshimit klimatike që është thatësia. Ne kemi thatësira në një rënë, edhe kemi vërshime në anën tjetër të cilat ndikojnë arsyeshëm shumë në ekonominë e vendit dhe në dëmet, e për cilat fatkesish ne nuk kemi shqasje në mekanizma ndërkombëtar, gjë që është shëndruar në prioritet të qeverisë, duke marrë pjesë tash në këto konferenca ndërkombëtare që më parë nuk kemi marrë pjesë, jemi duke hapur gradualisht derën që të kemi qasje në mekanizmat ndërkombëtar që shën UNFCCC e kështu me radhë, që të kemi qasje në fondet cilat gjitha vendet e botës kanë. Çaj bie kjo, që ne luftojmë vetëm me ndryshimet klimatike, në anën tjetër bëjmë përpjekje shumë ta që të zvoglojmë ndikimet, ashtu si që kemi bënë deklaratën e Sofis që i përmbahemi. Kosova, deri në vitin 2030, planifikon të shtoj 1500 megawatt të energjisë ripërtrishme, gjëtë që të ndikoj drejt për drejt në zvoglimin e emisioneve të karbonit nga thëngjili që ne kemi. Fatkesish ne jemi të mbarëm nga thëngjili, e kemi të fështirë të sigurojmë bazën e energjisë pa thëngjil, vende tjera i kanë ujrat, një kemi, s'kemi as ujra, gjë që na bën shumë të pavolishme situatën e kalimit të tranzicionit në energji të ripërtrishme. Fatmirësisht, në këtë situatë, është MCC, projekti MCC-së amerikane, i cili na mundëson që të ndërtohet një bateri gjigante në vendin tonë, që do të kryoj kushte që nga energjia ripërtrishme të mund të rezervojmë energjinë dhe të bëjmë tranzicion cilësor në ndryshimet klimatike. Aspekt tjetër, indikimin në ndryshimet klimatike është të aspekti i zvoglimit të emisioneve nga veturat, gjë që ato që e përmenda me transportin multimodal, strategjinë transportin multimodal, tashmë kemi një vizion të qartë për të ardhmen. Është miratu në qeveri projekt ligj për kadastër, pronës paluqme, pastaj projekt ligj për vlerësimin strategjik mjedisor, e kemi miratu në qeveri projekt ligjin për administrimin ndërtesave të banimit në bashkëpunësi dhe projekt ligjin për performancën energjetike në ndërtesa. Të gjitha këto projekt ligje, sidomos këto dy të fundit, kanë vlerësimin strategjik dhe performancën energjetike në ndërtesa, vjen edhe kërkesat të bashkimit evropian. Gjë që kur i krahasoj me arritje që i kemi bërë në fushën e ndryshimit klimatik, mendoj që në raportin e progresit këtë vit do të kemi një përgjigje pak më të mirë se sa në vitet para prove, që ku zakonisht është plotësuar që kemi pak progres. Kemi miratuar në qeveri projekt ligjin për ndryshime klimatike dhe kemi miratuar në qeveri rishikimin e strategjisë sektorore të ujrave me plan veprimit për 2023-2025, ndërsa strategjia 2017-2036. Strategjia shtetërore ujrave është pjesë e projekteve të tjera që lidhen me fushën e resurseve ujore, që për mua ma me dëshirë dhe doja të flasë për këtë pjesën e mjedisë, për pjesën e ndryshimit klimatike, sidomos pjesën e resurseve ujore, e më pastaj për pjesën e rrugëve, e asfaltimeve, po fatkesish vëmendja e të gjithë është më shumë të pjesa e asfaltit që realisht do të doja që puna ministrisë të vlerësohet nga ona tjetër, që përkëndisht në opinion pak më pak vlerësohet. Kemi miratu në qeveri koncept dokumentit për fushën e ujrave, dhe kemi miratu në qeveri koncept dokumentit për fushën e natyres. Kemi miratu zimin administrativ për përcaktimin e kushteve, procedurave, përgjithsi, importusit, shqitësit dhe palve tjera për menaxhimin, ambalazhimin, paketimin dhe mbeturinat
e ambalazhimit fërshirë sistemin e rimbursimit të depozitës dhe reduktimin e qeseve të plastikës një përdorimshë. Është një ozim i rëndësishëm administrativ për vendosjen e çmimit për qeset e plastikës, për i cili do të ndikoj në reduktimin e qeset e plastikës, me iden që pas një periudhë tranzitore do të mund të ndalojmë plotësisht ato. Jemi në fazë të diskutimit me prodhuesit, pra që nga doganat, tek prodhuesit deri tek shitësit, jemi në fazë përgatitore që mendoj që brenda këtij vitit do të filloj implementimi dhe në fillimin e vitit që vjen do të jemi në fazat e zbatimit të tij, mbase edhe me punë masive në teren të inspeksionit që për na pret të fillimi i vitit që vije. Po për ndryshe jemi në zbatim e sipër të këtij uzimi administrativ. Aspekti tjetër i këtij uzimi administrativ është sistemi i rimbursimit të depozitës. Është një sistem i cili kërkon angazhim dhe është bukur sfidus që të realizohet dhe nënkupton përfshirjen e prodhuesve, importuesve dhe shitësve të shisheve të plastikës, të produkteve me shishe plastikës, me shishe të gjamit dhe kanaqe. Për të gjitha shishet e plastikës, shishet e gjamit dhe kanaqe do të kenë një etiket, një kod të veçantë në shishet, të cilat pasi që të blihen, do të mund të dorëzohen në vendet e saktume dhe për secilin prej produkteve, shishe apo kanaqe apo shishe gjamit, shishe plastike apo gjamit, të fitohet të kthehet të bëhet rimbursimi i pagesës prej 10 cent ose 5 cent varësisht dhe i cili sistem do të ndikoj drejt për drejt në zvoglimin e shishëve të plastikës. Bashkë me KfW, të fusha mbeturinave, jemi në proces të fillimit të zgjerimit të kapacitetet të deponive ekzistuese, po pashtu jemi në diskutim me ta, duke hartu projektet që në gjitha këto deponi regionale ti kemi qendra të reciklimit respektivisht të ndarjes të mbeturinave që do të kryojnë mundësi që të kemi ndarje në burim. Të kaluarën kemi pas ndarje në burim me pilot projekte për pjekje të ndryshme ku shpeshe në pëllashtë e ju e keni mujt me i vrejt kontejnerat me ngjyrat të ndam, po të cilë nuk kanë funksionu sepse qytetarët e kanë kuptu që pavarësisht që i ndajnë beturinat, ato përfundojnë në të njëjtin kamion dhe përfundojnë në të njëjtin deponi dhe nuk ka pas proces të mëtej. Për me mund me pas zinxhir të rregullt të trajtimit dhe reciklimit të mbeturinave është e rëndësishme ndarja në burim. Ndarja në burim nuk mund të ndodhë pa pas një vend të halk të arshme të zinxhirit ku ato shkojnë dhe ashtu të ndara deponohen dhe dërgohen në proces më temë të reciklimit. Vendin reciklon, ne kemi fabrika recikluse, për fatkesish nuk kemi proces të ndarjes i cili do të mundëson të këtë reciklim. Këto projektet në deponit, në 6 deponit regionari që i kemi, do të kryojnë mundësin që pasit kemi ndarjen e mbeturinave në për deponi, të kemi edhe mundësin që të bëhet ndarja në burim. Strategji e përgjithshme në bazë të strategjisë së trajtimit të integrum të mbeturinave është që aspekti reciklimit i ndarjes të jetë i decentralizum në për komuna dhe në nivelin regional, ndërsa trajtimi i mbeturinave të rrezikshme, trajtimi i mbeturinave të pareciklueshme të centralizohet në një vend. Jemi në proces të hapjes një deponie të re, të zgjerimit të deponive ekzistuese me idenë që këto të jenë deponit e fundit, pasi që kemi shpesë që në të ardhmen të rrisim procesin e reciklimit. Aktualisht reciklim kemi në mënyrë pak më jo të regullu mirë të pjesëve të veturave, edhe e nuk është të regullu mirë, presim që me këtë strategji dhe projektet që i kemi në vijem, të mund të realizojmë ndarë dhe reciklim të mbeturinave. Me IBRD-n kemi realizu edhe studimin e fizibilitetit për mbeturinat që vinë nga fusha e ndërtimit. Ky studim i fizibilitetit tash hap rrugën që në kompanit ekzistuese të deponive, respektivisht në KMDK-n, ekzistuese të mund të krijohen edhe themi mekanizma të ri, kapacitete shtesë të cilat do të trajtojnë mbeturinat nga
ndërtimi. Kemi në shkru ozimin administrativ për ndryshimin dhe plotësimin e ozimit administrativ për ndarjen e ndërtesës dhe pjesëve të ndërtesës. Kemi në shkru ozimin administrativ për ndryshimin dhe plotësimin e ozimit administrativ për ndarjen e regjistrimin e parcelës, ozimin administrativ për procedurën për licencimin e arkitektëve të regjistruar dhe inxhinierëve të regjistruar dhe në shkrimin e licencave, pastaj ozimin administrativ për procedurat e zgjedhjeve të organeve të përkohshme të odës gjatë mbajtjes së mbledhjes konstitutive të odës. Këto të gjitha pra që kanë të bëjnë me fushën e licencimit të inxhinierëve dhe të odës së inxhinierëve të arkitektëve, pastaj ozimin administrativ për mënyrën e monitorimit të cilësisë së ajrit dhe mbledhjes të dhënave dhe kriteret, si dhe kriteret dhe metodologjinë. Duhet ju përkujtoj që vetëm një pjesë e emisioneve në vendet tonë janë të regjistruara si duhet. Tash jemi duke kriju mekanizma në mënyrë që të gjitha emisionet në vend të mund t'i kemi të inventarizuara tamam si duhet në standardet të Bashkimit Evropian. Kemi në shku zimin administrativ për rregullat e shkëmbimit të grupeve të shërbimeve dhe dhënave gjohapsinore ndërmjet autoriteteve publike. Kjo është një udhëzim administrativ që ndikon shumë në fushën e planifikimit hapsinor. Të gjitha të dhënat në vendin tonë do të mund të grumbullohen në një databazë të vetme dhe të jenë në portal të qasshme edhe për publikun një pjesë të tyre normalisht. Pjesa tjetër, që nuk ka të bëjë me dhënat personale krejt, mund të jetë të qasshme. Pjesa tjetër do të jetë në dispozicion të planifikimit hapsinor të vendit në hartimin e planit hapsinor të Kosovës. Pastaj, uzimin administrativ për standardet teknike të ofrimit shërbime nga Gjeoportali, plotësimin e uzimit administrativ për ndërtimet për cilat nuk kërkohet leje ndërtimore për vendosjen e paneleve solare për konsum familjar. Me qenë se jemi në fazë të tranzicionit në energji nga e në thëngjilit në atë për i përtrishme, dhe kjo po merë është një trend në rritje dhe ka kërkesat të vazhdushme për solar, janë dy aspekte të cilat Ministria jonë është të përfshirë drejtë për drejtë. E para janë krijimit të kritereve që në planifikim hapsinor komunat të mund të planifikojnë si përfaqe të cilat do të mund të përdoren për prodhim të energjisë të ripërtishme, qoftë solare, qoftë me erë, dhe e kemi aspektin tjetër që është aspekti individual. Në aspektin e përgjithshëm i kemi hartu hartat në GIS, pra në GIS, që përmenda, të identifikuara të gjitha potencialet e vendit tonë që janë për energjin solare dhe hartën për energjin me erë. Të gjitha tokat të cilat janë shtetërore, ku janë përjashtu tokat bujqësore, kategorisë 1-4, tokat tjera të cilat ndalohen përdorimi tyre nga ligjet caktuar, qoftë parqe nasionale, qoftë nga ligji ure, qoftë nga ligji trashëgimisë kulturore, apo ndonjë ligj tjetër, dhe kanë mbetë tokat e përshtatshme për prodhimin e energjisë solare, harta e tilla janë kriju dhe janë në dispozicion të Ministrisë së Ekonomisë, edhe janë në dispozicion të komunave kur të hartojnë ato planet e veta hapsinore. Ndërsa në nivelin lokal, secili qytetar që do të kishte mundësinë do të mund të investonte në solar në shpinë e vetë. Një problem serios në këtë qërë që është që vendin tonë 75% të ndërtime jënë pa leje. Shumica shpive pa leje u duhej të shkonin në komunë me kërku leje për me vendosë me montu solar. Dhe nuk mund të jepnin të mërnin leje nga komuna për një objekt i cili është pa leje. Pra, për objektet pa leje nuk mund të lëshot një leje veçanë. Dhe rrëdhënish kjo ka qenë një procesi blokimit. Atër që kemi bo? Kemi bo uzimin administrativ, i cili instalimet e tila dherë në 7 kW, nuk i konsideron instalimet që ka nevoj për to për leje ndërtimore, po ashtu vendosin e izolimeve nuk konsideron që duhet me pas leje. Dherë e tash ka qenë dherë në 10 cm, pro vendosin e izolimit shpis nuk ka pas nevoj për leje 10 cm, po duke pas parasysh që kurset klimatike në vendin tonë kërkojnë termoizolim edhe më trashtë sa 10 cm, për mujtë me realizu performancën e duhur energetike në ndërtesa, e kemi ndryshu këto zimë administrativ që kryon mundësin që izolimet e shpijave të mund të bëhen pa pas nëvoj me kërku leje, edhe ndës ato projen të
të ndërtu me pale. Kemi aprovu marveshën për rehabilitimin e linjës të kërurore 10 në vlerë prej 38 milion euro, që përfshin linjën Fushë-Kosovë, Hanë e Lezët, Fushë-Kosovë-Mitrovici dhe Mitrovici-Leshak. Si projekt, është një rëndësie të veçan, pasi e krijon një mundësi alternative të koridorit 10, e që mbase edhe mund të bëj më të përdoshme se sa koridorit 10, kalon në për Fushë-Kosovë dhe Kosovën e kyç në koridore. Kësaj, do të mund të shtohej vlera, kur të arrijen edhe kyçet tjera në koridore që janë projekte në vazhdim të ministrisë. Pra, këtë vit presi me fillu procedurën për hapjen e tenderit për dizajnimin e projektit preliminar për rehabilitimin e linjës e korridore Fushë-Kosovë-Pej dhe klin prizem. Njëm përgatit me termat e prezës dhe presim që të filloj sa më shpejt. Rehabilitimi i linjës e korridore 10, faza 1, progresi arritur dhe tani është 79%, kurse faza 2, për fazën e partë të fazës 2 të është realizu 80% që nënkupton demontimin e binarëve dhe 20% e kemi të realizimit të fazës 2, gjithë që është shumë një trend shumë në shpejt se sa faza 1 që është pjesa nga Hanë e Lezët deri në Fushë-Kosovë. Presim shpejt të bojmë inaugurimin e 2 tuneleve në Kaçanik, që do të bëtë besoj tash gjatë këti mujë. E kemi bërë digitalizimin certifikatës së kandidatit për patent shofer. E kemi bërë i testimin për patent shofer për gjitha gjuhët zyrtare në Kosovë dhe për gjitha kategorit e patent shoferi. Kemi bërë digitalizimin e flet pagesë së paracitës për vimit e kështu me ra. Instalimin e kamerave dhe incizimin e procedurës së kontrolës teknike tek mjetet motorike. Ka qenë një projekt i rëndësishëm. Kemi miratu vendim përfundimtar për shfrënësim, paralizim të projekte në ndërtimin e parkut fotovoltaik për Kekun. Pra në Kek do të kemi parkun e ri fotovoltaik prej 100 megawatt, i cilë është në fazën e projektet që lidhët me mendime që kemi edhe nga qeveria Gjermanë, respektivisht nga KFV. Kemi fillu punimet për rrugën Prishtinë-Podujevë. Në vazhdim e shpronësimeve, kemi realizu shpronësimet në veri të vendit, një pjesë të në janë në fazën përfundimtarë, pjesë në vendimin përfundimtarë, të cilat kanë hynë në shërbim të infrastrukturës për Ministrinë e Punëve të Brendshme, respektivisht për Policinë e Kosovës. Duhet ju përkujtoj që janë edhe në pikat kufitare për një akej arrinje jenë ndërtu bazat e përhershme, bazat për qëndrim të përhershme të policisë, ndonë se jenë baza me ndërtime të thjeshtë, tash jemi në fazë të realizimit, të shpronësimit dhe fillimit të projekteve për ndërtimin e bazat e treja në pikat kufitare për Policinë e Kosovës, ndërtimin e bazës respektivisht stacionit policor në pjesën e Leposavicit, jenë ndërtu bazat apo stacionit policore në Asenovik dhe në Pistricë. Të gjitha këto jenë shoqërua dhe me rrugë ndihmëse për komunikim të që kanë qenë projekte transishme në vitin që shkoj. Natyrisht, jenë parcelë të gjitha me projekte, në të që kanë qenë kryesisht projekte që vinë nga fusha e sigurisë, nga ona ministrisë me kërkesë e ministrisë e punëve të brendshme. Me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Ministrinë e Mbrojtjes kemi qenë në komunikim të vazhdueshëm. Projektet që kanë ardhur nga ona aty kanë qenë prioritet për ministrin tonë, shpeshere me dytyru që punët që i kemi pas t'i lomë, kur ka qenë pyetje shfrënësimit a zonë për babajt Bokës dhe në Gjakov për ministrin e mbrojtjes, respektivisht për FSK-n, që kanë qenë projekte që lidhen drejt për drejt me investimin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për avancimin e forcës sigurisë dhe sidomos këto që kanë të bëjnë me veriun e vendit, situatën e sigurisë që i kemi pas, ju kujtohet që kemi pas situatën e barikadave, ku pavarësisht gjendjes sigurisë që kemi pas, të azon bëjqenë në ujmanit, gjithmonë e ka pas në kontrol vendi, të mund qeveria Kosovës, respektivisht policia Kosovës, falë dhe këtyne realizimit të këtyne projekteve. Të fusha shpronësimeve kemi bo shpronësimet që kanë të bëjnë me rindërtimin e stadiumit Ademja Shore Mitrovicë,
ndërtesa administrative, Ministrisë Financave dhe ATK-s dhe Doganës. Për linjen Kastriotin qytetin e Ferizajt, projekt infrastrukture për interes publik pjesën veriore të vendit, që kemi përmend, ndërtimin e parkut fotovoltaik për KEK, zërimin e rrugës nacionale Kiev-Dolc, Prishtin-Podujev, qendra Gjudos në Pej, eksploatimin e thëngjillit nga ana e KEK-ut, dogana e Shtërps, Prizren, Preval, rekonstruimi dhe rabiktimin deponive sanitare për regionet Prizrenit, Gjilanit, Prishtinës dhe Podujevës, kjo është një projekt i rëndësishëm që qeveria jon i fiton ofër 100 milion euro. 100 milion euro nga qeveria Gjermane. Po, 30 departamente i kam tash. Jo, ministër, nëse mundesh e për mbledh, se janë të fillu që kanë shku deputetet, unë e kom rezervu me të dëgju për disa për orë, se jemi në raportim, po tash i po më njoftojnë deputetet që kanë angazhime tjera. Po është, të shke me hendike, po një mundës, unë së më leni me folke që akon bosun, së pe kam fort mundësi me kalzu. Parza, parza ministrë. Si e më tënë, tash nuk... Kom qëtë me pasë rasin. Qërë e Gjelali me ministrin me, ajna kam pasë shti, na kam mërthu i punës, këshëm vakta së me folë. Tarpile pe kemi një mundësi me folë, shpizojnë. Mirë, atëre. Shumë bre, ta përkallion kënejt. Fillum, do thëtë, kemi rritin nga simin e tyrave nga pagesat të jura për 27.5%, dhe kam fillu punë në tranzit të shtime Lipjan, jemi në fillim të sa për kemi miratu tash bugjetin, dhe për e fillojnë procedurën për rrugën e re Prizren të Tov, pro me qeverin e Maqedonis, pas marveshtën shumë, tash jemi në nënshkrim të protokollit, për tunelin dhe për e fillojmë rrugën që lidhë fshatin Zaplugj me autostradën, që është në daljen jugore të autostradës, e që lidhë edhe fshatin Reçan, e që kryon për pës lidhës me Tetovën, e kryon një mundësi të tranzitit mirë në Prizren. Kemi në shku marveshën me infrakos për financimin e projekt dizajnit preliminar që i përmenda Fur Kosovë pe i klinë Prizren, u aprovu faza e dytë e projektet të pelgut të drinit të finansuar nga GJEF dhe të filloj të së zbatuari në vitin 2024. Kemi marë vendimin për shfrëndësim të pronës ish damperi për nevojat FSK-s. E kemi miratu për trajtimin e ndërtimeve paleje, e që Australi është vazhdim i afatit për trajtim e ndërtime paleje, donë se në pret një sfidë në liqëtëri për trajtim të ndërtimit paleje, që do tjetë, dhe të thotë, në fazën që jemi, aplikimet aktuale, do të mund të vazhdojnë të bënë si patizit aktuale. Në ato të arshmet, i kemi rastet, spidat specifike që nuk kanë mund të legalizohen, e që ka të bëjë kryesisht me ndërtimet shumë banesore, të cilat, e kam pas rastet dhe do t'a kenë rastet në këtë rast, po për shfak specifikave të caktume nuk do mund, do t'mundemi të do duhet të detyrojmë të ndryshojmë në projektligjin e ri për trajtim ndërtime paleje, që do t'ket ma shumë fokusin në këtë pikë. Kemi punu në pjesën veriore, pa ashtu në lagjën e Boshtjakve, pjesën e Mitrovicës e Veriut, duke bërë asfaltim të rrugve, i fazme me marveshën me kryetarën e Leposavicit për sot bërë e kemi në shumë duke të marveshën, për mirëmbajtjen e rrugëve në pjesë të vendit, për me një memorandum të bashkëpunimit, zëvendës ministri sot e ka në shku në Leposavesh. Kemi bëjë investimin për 3 matës automatik të shijut për stacionë automatike meteorologjike, kontratat për sinjalistik, 7 kontratat për sinjalistik për mbulimin e tërë teritorit të Republikës Kosovës, për rritë sigurin rrugore. Kjo ka qenë një projekt i cili ka pasë varritës më dhonë nga e kaluara, tash jemi
realizim të sinjalistikës së vendit që ka qenë një ndër sfidat kryesore. Dhe të lashtë të mëdha në fushën e sigurisë në trafik, kanë ardhur nga ana mungesë sinjalistikës dhe respektivisht mungesë të kontratave që kemi pasur nga hyrë. Tashmë këto 7 kontratat e reja për 7 regionet, e kemi hap rrugën dhe e shtu u punu në sinjalistikën e vendit. Natyrisht me komunat i kemi realikuar edhe 2 milion euro shtesë për komunat në përmirësimin e infrastrukturës rrugore e lokale. Kemi filluar ndërtimin dhe renovimin e shtëpive të shqiptarëve në veri të vendit, e që janë shtëpi kryesisht të braktisura në periudhën e pas luftës. Janë djegë, janë përzonë shqiptarët e ande, janë djegë shtëpitë e tyre, në gërmatë të në tashimit e kemi fillu projektin për renovimin e tyre. Kemi aprovu vendim për shpronësim që dhe t'i hapë projekteve nga fusha e trajtimit të mbeturinave, për tjera në duke si përmenda, nëse kemi një qka tjetër, po ati si po e mbyllën këtu e në ndërko po vazhdoj me pytje që i nga si do t'ju përgjishë. Mirë, faleminderit, Ministër, unë dëgjova me vëmendje tek shumica... Këtë pjesa rrugën në krymë, kam pas pytje, mund të këthejemi. Kome pas pytje dhe mund është tani me mbulu dhe pjesën e infrastrukturës. Ishte shumë rëndësi tek agenda e ndryshimeve klimatike dhe projekt ligjët cilat i përmendët, që shumica ka një ndërlidhja, e të regon që po ecim drejt një, si me thonë, një ndryshimi rënjësore dhe të projektigjeve po dhe të hapave që do t'i marim në të ardhmen, po ashtu edhe pjesë marja Kosovës në kopë njëherë, për herë parë në kopë 27, tani në kopë 28, është hapë jërë zakonisht i madhë. E do është ta me të pyte kjote projektigji për ndryshimit klimatike, cila kom u trajtu në kuvendin, është u trajtu në komision, kom në mdjedin e radhës të kuvendit, kemi me votu në lidzim të parë, dhe është ta me të pytë, a i hapë kjo rrugë ratifikimit mënyrë unilateralit të marveshjes e Parisit. Po ashtu një projekt tjetër që shumë e rëndësi, dhe që për herë të parë ka rritë me u realizu në Kosovë, është në ofrimi kushteve që qytetarët andej në Mitrovicën e Veriut ti, ndërtojnë shtëpit e tyre, sepse që nga pas lufta ta nuk kam pas asë mundësi që shkojnë atë pjesë, e asë të mendojnë që të ndërtojnë shtëpit e tyre, pra kjo është diçka që është për të laftruar edhe për të përshëndetur nga ana jonë si deputet. Unë për kaloj fjallën tek Ministri Zyba, edhe pas tek më falni, tek deputeti Zyba, pas taj tek deputeti Besjen Mustafa, që të bëjmë pyqje sepse kanë ku më të kufizume, pas taj kalojmë të deputet tjerë. Faleminderit. Faleminderit, kryetare. Ministrin Vjekeç për shpjegimin e se në ka ardhë formë të shkrume, kemi pas mësi dhe me shfletu dhe është kjo përmledhe dhe aty. Dhe ju inkurajoj që në pa mundësi me thonë gjithë shka këtu, gjithën e formë tjetër që është edhe ligjore dhe mundshme me për opinionin e gjërë se më vjekesh për konfizimin këtu të shkurt, që do thotë në e konferences e në e paracitit tjetër. Po me qenë se kemi shfletu, kemi veç pytje shkputun për i raportit. Po e bëj një pytje shumë specifike, me qenë se është edhe aktuale, po me hyrin e fjallës pare, parën tonë dhe përmene që për fushën e ujrave kemi fokusin kryesor, me qenë se bëhet fjallë për një objekt në veri, për cilën rezervat tona ujore janë në atë vend, në atë lokacion, për bëhet fjallë për një objekt që tash së fundi është në duhur të shtetit, që në nënkupton, dikur s'ka qenë asë në kontrol, a ka obligime dhe cilat janë hapat e dikastet qeveritarën, këtë rrasë ministrisë juj, sepse aty kriterjet e ndërtimit me pasat funksionimit sajna. Ndë mënda bjën vishnë pjesën e juaj, sepse ka qenë pytje dhe publike, kështu nuk është ditë në cëllën fushë dhe ku mbetet kjo përgjësi. Bët fjallë për objektin e ditëve të fundi që me pronar kunder lishën është ta, po të redoj qiqë që është person edhe në grupin e terrorizme, ose kryesuesi ati grupi, bët fjallë për objektin në banisur, ose të banimit atina. Tash, pytja jeme tjetër është në raport me ndryshimet klimatike që e shprehe si dëshirë, me full pak ma shumë për këta. Kemi pyetje të veçanta, po se përket vërshimeve janë koha dërët këtu në ndryshime që po dojnë klimatike, e këtu
me qenë se një bukur përgjësie veçantë është e Ministrisë juaj, nështë me zonat caktune, po ka të bëj me pyjet, ka me ndotjen si element kryesori kësajna, edhe me gurthysit në veçanti, ose edhe urbanizmin si dukuri nështë e përditshme, po nga dalsune që i ndikon këta. Sepse lidhen në shumë faktor, prerja pyjeve, ndotja edhe urbanizmi, sidomos vërshimet, jesh dhe janë kushtet klimatike, po janë infrastruktura, në veçanti edhe më zbatimi kriterëve. Tash, ishe shumë i vëmendshëm edhe disa pejullëzime që i përmenen funksion të këtyre përgjësive tuaja, po në shumicën e rasteve ju vetëm e potencu që ka në nënshkrim të ullëzimit, ka në nënshkrim të strategjisë, ka diçka. Me qenë se këtu jemi komision që i mbikëqyrmi bazën ligjore, në këtë rast fushën që i mbëllon ju, nëse ka diçka për të ardhmen, ku është ngecja juj, neve na duhet me bë fokusin e mbikëqyrjes ligjore. Edhe në konsideroj që kjo fushë, që ju dhe e deklaru që e keni për ka vullneti dhe gatishmëria, unë mendoj që mbikëqyrja jonë ligjore duhet vi ligj për ligjin, këtë rast të kjo fushë, që të kemi konstatim gjendjes të rend, për kundër uzime dhe ndryshime në bazën ligjore, të kemi këtu konstatim a ka ngecja dhe a ka zbatim të në afateve që i ka përsektu ministria. Faleminderit, deputeti Mustafa. Faleminderit, kryetare, përshëndetje ministër dhe kabineti ministrit. Ministër, duhet të sharoj fillimisht, se ju nuk kishit këtu, unë ka marrë pjesë në votimin e miratimit të rendit të ditës, sepse e respektoj funksionin e ministrit, pra me votën time kam mundësu që të vazhdoj me raportimin dhe bashkëbisedimin që kemi me ju. Mund të kemë mos pajtime politike me ju dhe partin që përfaqësoni, por atë e ndaj nga funksioni i ministrit dhe respekti që kam për funksionin e ministrit. Ministër, pata vetëm janë dytri pyetje teknike, nëse mund të merr në shënimin që pastaj të përgjigjemi. Pra përsisht sa është përqindja e realizimit të investimeve kapitale dhere në fund të muajit të nëndë, pra muajit shtator. Thatë që keni filluar me studimin e vizibilitetit të digës së pëllatës, ku keni mri ose ku mendoni që do të mri mit pak të ndire në fund të këti mandati, besoj e kuptoni dhe rëndësin dhe arsujem se e pësë. Dhe deshat pyes për rrugën ose zgjerimin e magistralës Prishtinë-Podujevë, duket një dinamikë e mirë e punës, për kam vrejtur kohëve të fundit që natyrisht sezona e dimrit po afron shpejt dhe ato zvrastirat që mbesin, ato hendeqet që mbesin në dy anë të rrugës, nëse rrëshet dikush mund të ketë edhe aksidente fatale, a keni mendu për këtë dhe çka mendoni të bëni të paktën para sezonës së dimrit që t'i ofrojnë qytetarëve siguri. Kaq kisha, faleminderit shumë. Faleminderit. Ministër, mund të një me u përgjigj në pyetjet? E para për qështjen e shpitën veri, po i përmenë më herët, jemi në proces të një pjesë ka fillu, janë në tre lotët të ndame, janë kryesisht në lagjet e përzira, ku nuk kam pasën madhja dhe akses, tash po kryon kushtet që atje të mund të ndërtojnë dhe të kthehen banorët atje. Ligji për ndryshimet klimatike e hap edhe rrugën për një miratim unilateral për marrëveshjes së Parisit. Ne nuk mundim me vë për shkak se nuk njihemi nga UN-i në këtë rast, por veprimi i tillë, gjë që është në favorin tonë, se ne mundim me bëni kapërcim të madh, edhe ashtu do të vojmë me dojmë mos tranzicion në fushën energjisë, se kemi obligative, nuk mund të rrisim kapacitetet e thëngjilët, tu të rrisim ato të renovushme. Pra, pashmangëshëm, jemi të shku në drejtim dhe edhe miratimin në delterali marveshës së Parisit do të në kryon të një favor të ma. Unë mendoj që Kosova ka bo një hap në këto zotimet dhe projektet konkret hapat që po i merë në fushën ndryshime klimatike dhe fakti që jemi të lënën anash e që bjen në kundërshtim e parimin themelor të Kombeve të Bashkume, po në hapë mundësi të reja. Kemi pasë për mbi të rëte sa takime në COP27, presim e pasë efekte edhe në COP28, kështu më rrallë. Tësaj përket zonës ku është ajo vila e famshme Radojqiqit, ajo është në bypass.
të tunelit. Kjo është një projekt tjetër që kemi fillu në përgatitjen teknike të termave të referencës për projektin për tunelit në vendin tonë dhe bypassit. Kur ka ndodhë vërshimi, në veri, tuneli i parë që është në rrugën për jarinje, për përnjak më falë që shkon, ka pas shembje nga vërshimi dhe për pasoj ka qeni blokum komplet tuneli në ndërkohë që bypassi ka qeni i zaptun në kësi mënyre. Dhe ky intervenimit e vila Radojqiqit duhet të shoqërohet me lirimin e bypassit. Dhe pashtu të gjitha bypassëve që janë të zonën në këtë pjesë. Që nën kupton, për arsye sigurie në fushën trafiku, duhet të lirojmë këto bypassë, të krijojmë kushte për lëvizje të rregullt të trafikut. E pashtu, edhe kësht objekt i cili hyn është në zonën e parë të liçeni i ujmanit. Por tash, kjo ka qenë ideja për me liru sa më shpejt këtë bypass, ishëm në përgatitje të dokumentit, po situata e në veri e përshpejtoj. Pra, tash që shkum për motiv tjetër, për me e bastisat shpinë, është tjetër. Unë jëmë dakord që komplet fusha e pyjeve, përëndaj e pyjeve dhe këtë ndikojnë dhe të përdejtë ndryshime kërën klimatike. Pra, kapja e karbonit dhe zhvillimi e pyjeve shumë e rëndësishë. Prerja atyre dhe mënyra e trajtimit të pyjeve është e rëndësishme. Ligji i ri për pyjet i jep kompetencë agjencionit pyjeve që të bëj planifikim dhe menaxhim edhe brenda parqeve nacionale, por brenda kriterëve të mbrojtjes së pyjeve në parqe nacionale, që është një hap i rëndësishëm për krijimin e mekanizmeve që ka qenë një farë dualizmi, nuk është ditë për pyjet në parqe nacionale. Kemi shpeshër kemi pas prerje ma shumë në parqe nacionale, sepse aty kapacitetet mbrojtëse kanë qenë më të vogla dhe kapacitetet e trajtimit profesional kanë qenë më të vogla në krasi me pjesë tjera ku i kanë pas komunat. Përsa i përket bugjetit, si vetë jemi më mirë se vitin e kaluar, tremujori i fundit është tremujori për mbylljes, deri tash jemi 30% të bugjetit të ndryshimeve, të investimeve kapitale. Kemi arritë në 30%, por kjo, vitin e kaluar kemi qenë më pak, gati 15%. Jemi më mirë se në vitin e kaluar. Vitin e kaluar dinamika e fund vitit ka qenë ajo që e ka shpëtu vitin e kaluar, që thonë pas një krizë të madhe të punës së çmimeve, e që kemi pasur ngjecje të mëdha në fushën e projekteve katastrale dhe sidomos në fushën e ndërtimit të rrugëve. Te dika e Pollatës, e kemi fillu studimin e fizibilitetit, është dorëzu raporti fillestar, është përfundim si për studimi i parafizibilitetit, dhe mandej vinë fazat tjera që në proces projekti konceptual dhe vlerësimi ndikimit në mjedis. Dika e Pollatës është një dikë që ka kapacitet madhë të ujit, ka përmbi 30 milion metra kub uj, që do të kishtë rol jashtëzakonisht madhë, dhe ka me pas ndikim shumë pozitiv në zonë në Prishtinë, qytetin e Prishtinës, pra dhe në furnizim me uj, po dhe për gjithë zonën e Lapit, e cila duhet të shoqërohet me projektet që kanë bëjnë me ujitjen. Gjatë kohës a kene qenë edhe ju minister, është punu në master planin e ujitjes, a i master plan i ujitjes sot është realizum, diga e til, për rezervuar të tila, në kombinim me projektet që dalin nga a i master plan i ujitjes për gjithë vendin tonë, do të mundët me realizu projektet të cilat ndikojnë edhe në vërshime, pra edhe i zvoglojnë vërshimet, po në anë tjetër ndikojnë në periudhën e thatsirave. Unë jam shumë dakordim i brengosëm për ato pjesë e zbrastirave që mbesën nga të dy anët e rruga Prishtinë po Dujevë. Deri më tani, me punën, me dinamikën e punimeve, kemi qenë të knaqën në krasim me trishtimin që kena marrë me të projektet e maherëshme, që i kemi akoma me projektet njëra që vazhdojnë. Po më ndoj që do të marrëm seriosisht këtë punë dhe në komunikimin e vazhdushëm që është me mbikëqyrësit, respektivisht me menaxherë të kontratave dhe me kompani që është duke funksionu mirë, mendoj që nuk do të injërohet kjo fakt, po informerit
për tërheqin e vrejtjes, sepse pajtohem plotësisht. Po, vëmendje, po pra. Mirë, faleminderit. Deputeti Jamusliu, pastaj deputeti Shabani Sofa. Ishak Sabani. Faleminderit kryetare, përshëndetje për koleg deputet, ministër me bashkëpunëtor, nderuar Amedia, dashur shtetar. Ministër, da shkojmë pak në formë të komentimit, po edhe me pyetje konkrete. Nëse keni mundësi me marrë shënime për pyetjet që pastaj me bëni një përmbledhje. Raporti që na keni sjell në shqyrtim nuk e përmban raportin e detajzuar financiar që me pas mundësi me pas e sa kjo ministri ka arrit me realizu bugjetin e planifikuar me qenë se ministria që ju e drejtoni ka më së shumë të bugjet dhe mbulon fushat kryesore si që të seket edhe ju që nuk parrini të përmbledhni të gjitha gjatë raportimit. Në të fusha përfitojnë dhe dëmtohen i kësirë direkt qytetarët, si që janë rrugët, ujësjelë, si kanalizimi, mbrojtja ambientit, shfrydzimi i ujrave, shumë qështë tjera me rëndësi. Ky raport, kështu si që kemi marë të shkruar, është ma shumë numrim dhe renditje e aktiviteteve pa ndonjë matës të realizimit të objektivave programore të ministrisë që ju e drejtoni. Si që dini, auditori për gjithshëm ka dhënë një raport kualifikuar për pasqyrat financiare vjetore për vitin 2022. Pra, ka dhënë raport keq për ministrinë e juaj. Me shumë të gjetura dhe ka dhënë 14 rekomandime që kjo ministri do duhet të zbatoj për të përmirësuar gjendjen. Interesonë si pyetjet parë, që parë ndoshta një përgjigje, sa nga këto rekomandimet që kanë dalë nga ky raport keni arrit të realizoni gjatë kësaj periudhe. Raporti i auditimit është dëshmi e mirë e udhëheqës, do të thonë që e pasqyron shumë mirë gjendjen e udhëheqjes kësaj ministrie dhe ka konstatuar që nuk i keni realizuar objektivat e përgjithshme me efikasitet dhe efektshmëri dhe unë do të kërkoj nga zyra e auditorit që në të ardhmen ndoshta për ministrinë që ju drejtoni na bëj edhe një raport performancës, sepse nuk kemi një raport të mirëfillt të performancës tuaj, me që ka gjithë ka shumë pa rregullsi tek auditimi rregullsisë. Vitin 2022 ke realizuar pagesën e vlerë 286.436 euro nga kategori ekonomike jo adekuate. Një gjë e tillë është shkelje rregullative vligjore për menaxhimin e financave publike. Pse ka ndodhur kjo, ministër? Tjetra, në vitin 2022, Ministria ka realizu pagesa në vlerë 313.899 euro për 64 të punësuar, të cilët nuk kanë objektivat punës, nuk kanë qenë të sistemuar dhe nuk kanë zhvilluar ndonjë aktivitet në Ministri. Dhe më thonë, është mirë me na të regu pse janë paguar këta 64 punëtor pa pas asnjë ditë pune. Vlera e pasurisë që është prezantuar në pasqyrat financiare vjetore në vitin 2022 nuk ishte saktë si rezultati mos regjistrimit të 5 pagesave për projekte kapitale në vlerë prej 4.972.315 euro. Zotri Ministër, janë regjistruar gabimisht në sistem për informim dhe menaxhim të financave pasuritë jo kapitale në vlerë 291.25 euro. Si dhe nuk janë regjistruar 7 pagesa në vlerë 184.940 euro për blerjet pasurive ju kapitale në sistemin e pasuria. Si ka mundësi të ndodhë një gjatë tillë gjatë kësaj periudhe kur ju e udhëhesh në këtë ministri. Kam edhe disa pyetje tjera që i kam marrë nga raporti i auditimit, por që nuk po du me ngarku shumë këtë komunikim tonin me shifra, po pres përgjigjet që pastaj nëse ka nevojë do të kthehem prapë te pjesët tjera, por do ndalem të baj disa pyetje konkrete për disa nga projektet që kemi pritur që do të realizohen gjatë kësaj periudhe. Për shembull, rruga te vendi i quajtur Kroni mrejtit Drenas nuk ka filluar ende. A ka mundësi një përgjigje edhe për qytetarët që janë edhe mediat prezent me ditë se kur do të fillojë kjo rrugë, ministër? Dhe po ashtu rruga Drenas-Skënderaj nuk ka përfunduar ende. Dhe më thonë që sa vite, a ka mundësi që për qytetarët e Republikës Kosovës e me tek zveçanë të zonës se cekur në këtë pytje, a ka mundësi me ditë se kur dhe të përfundojnë punimet në atë rrugë, dhe pastaj do të kthehem me disa pytje tjera mas rëndit parë përgjigje, se unë përdalim nga kolegë deputet sot ku marë ku pak ma shumë që ndaj me juve dhe t'ju ndëgjoj
për punët që i keni bërë, po dhe të marrë përgjigje për ato që nuk janë bërë. Faleminderit. Faleminderit. A të vazhdojmë edhe me deputetin Shabani, pastaj mirë. Mirë, përshëndetje kryetare, përshëndetje kolegët komisionit, nderuari ministër, përndryshme me dëshirë të kisha qujë Libërn, se kena njëtë një 5 vite në borgë bashkë, përpëse kujna kona tje kena me du që kena me kohë një parti, po se duke ta e shorë me demokracisë në ka ndokështu në subjekte dhe se që kjo sështë të dëmshme, bitë gjitha kemat mundësine debatit edhe bisedet. Kështu. Sa përket shpenzimit bugjetit, edhe kolegu përpora e bënë njëtin pytje, bethon drejten kjo 30% po më duket është ende shqetësuse, vëse që po ta shpelom fundin, e fundin dhe të shumë se sa është realizu. Mirë po dinamika e shpenzimit e realizimit projekës si duket është ngece, se 30% nuk është i mjaftushëm në fond mujtë shtatorë, dhe më thonë për nën mujtë 30% është pak, mirë po edhim që zakonisht investimit kapitala, po pagesat të dojnë zakonisht para për fundimit vitit, e kështu që përshpresoj që do të kesh një performancë matë mirë. Sa përket procedurave të shpërndësimit, kam dëshirë me ditë se kolegu foli se kanë thonë se ka dhemë dhomi që ato ma shumë, po mbi gjitha petë për atë se jem pjesë që ati teritori, shtu që i kom disë informata ma të sakta, po më tërësën të procedurat të shpërndësimit për projektin apo zërimin e rrugës nacionale, Prishtin po djevë, që ka nënkoptën që jemi në procedura shpërndësimit, dhe më në është, dhe shpënësimi, apo veç fillimi procedurave dhe kur edhe ako pëngjes mësë realizimi shpënësimit për realizu këti projekti. Unë përgëzoj për projektin që keni shpallë që brenda një vitit realizuat, edhe kisha pas një pytje si gjatë këtyre ditve peshu ma dinamiken që në të njerë për nga duket intenzive, nga njerë për nga duket që sfarës për levizet, mirë po, për shpesujmë ato që ke thonë brenda një vitit, shpesujmë që të realizuat, po mbi që të për më interesën, edhe pëse dhe shtasim për jasoj fushë dhe si jam, për më interesën dërtimi disa urave, a pëse po pritet, a pritet tek ma vona, dhe të shkakton kjo ngeqe realizimi këtyre projekteve. Se nëse pëse nuk shkuat paralel me ato tira që është të vazhdo, dhe mund të urat s'kema zgjë. Për dyshë ripytje konkrete kom. Këtu në raport thua, ndërtimi rritit të isjezit në fshatin në rëllat të përndjeve s'ka përfunduar. Kesha luta, mund është me ma precisu që ka të me thonë që të fjallën përfunduar. Ndërtimi rritit. Edhe sa përket zgjerimi dhe rabletimit rrugës magjistrale Prishtin Mitrovicë, nështë nga bëj ka qenë projekt, po tash nuk e di a është të realizu të qka zgjerimi së akonesh për Mitrovicë, Prishtin Mitrovicë. Unë e kom qenë para disa ditës, këm po kush që të punu diqka ato, unë të rësëm a o konë planifikim edhe njëftimi juve, si keni do mjetë edhe si vjetë dhe të realizuat edhe ajo zjerimi kësaj rrugë. Mos për nuk fezojtë, ma shë fanderit. Fanderit, minister. Në lidhe me raportin financiar dhe të gjetërat, unë do t'ju dërgoj një raport më të detajum. Nuk është fusha em shumë pjesa e cila më do të mund të shpresha komod kër bëhet fjallë për finansat dhe këtë pjesë, por me knasin më të malë brenda gjetit auditorit, do të ju ja përgjigje, vetëm se mund të ju siguroj që për gjithë gjetit auditorit, veç që veç më se njemi marë shumë seriosisht. Pra, raport auditorit jenë marë seriosisht, jenë shumë të nevojshme për milisin tonë, po, ka pas të lashtë të shumë të në fushat e pagesave dhe komplijime, sidomos, edhe gjatë këti vitit, kur është ndru një sistemi pagesë. Kjo ka ndiku edhe në ulljen pak të bilans përgjeshëm në 30%, ndonë se është nuk është fare shumë, dhe më paka, si me thonë, përshka kështë është një proces jashtëzakonisht i mirë i shpenzimit të paros nga ona e projekteve kapitale. Përse përket qështje së sistemimit të vendeve të punë sekrete, problemet e tila jenë problemet të trashigume, jemi në hartim të regulore së re, e cila do t'i evitoj të gjitha problemet e këtyne vendeve të punës. Përse përket projektit të kroni i mretit, ta shë kemi kontratën, e cila do t'filloj punimit së shpejti për realizimin e plot të projekte kroni i mretit. Drenat Skenderaj, shpronësimet në pjesën e Skenderajt në dy vende që kanë qenë të pompa atje, kam pas të lashtë të mdo, kemi qenë edhe në komunikim me kryetarin e komunës, zëvendës ministri, edhe onë
për zgjidhjen atyre problemeve, ndonë se janë probleme bukur të vështira të realizushme, por janë realizu disa marrëveshje në realizimin atyre projekteve në dy pika të rëndësishme. Për pjesën e projektit nga Globari deri në Drenas do të hartojnë projektin, e po ashtu pjesës nga Drenasi deri në rrugën kryesore, pra respektivisht në rrugën kryesore. A do të shkohet do të jemi në komunikim me kryetarin e komunës për realizimin e projektit detal për realizimin e projektit, pra deri në rrugën Prishtinë P, në magjistralin Prishtinë P. Shpalsimet Prishtinë po do jetë. Jemi duke punu intensivisht këto, po mendoj që nuk janë kry plotësisht. Ne kemi ja 2-3 probleme ku kanë ndodhur shpërndësime, të cilat nuk kanë qenë të evidentuar të shpërndësuar. Kjo është një problem në kadastrin e vendit, por të gjitha shpërndësimet që janë bënë nuk janë paraqitur në kadastr dhe ka pas gati, po thuni, gabim në elaborat të shpërndësimit për përsëritje të tyre, është dashur me kthy mrapë që në identifiku të tillat. Jemi në finalizim të elaborat të shpërndësimit që besoj që do ta realizojmë shpejt. Ka disa të lashe tek shpërndësimi këtu. Vretja për urat, në basë është vretja që qëndron, nuk e di planin dinamik të sakt aty. Nga gjitha raportet që i marë nga menagjerët të këtyne, flasim për një dinamik të shpejtume dhe mbrenda planit. Por si dhe qoftë, dërsho se kjo qështja urave, si është mundat e këtë. Tek ujësjelë të Orlanit, është realizu gjithë shka, që kam bejt? Kyqja në rjetë, me trafo është bërë edhe qështja tokës është ketë punat të keku, është kryja dhe toka me komunën e të gjitha probleme me komunën e zhjithë, ka metë vetëm lëshimi në funksion, respektivisht kyqja në rjetë elektrikë. Që po mendoj që është dashë më bota shmasë të shpejtë, nuk e di se sakt s'ka fillu akoma. Prishtinë Mitrovicë, në basë auditimit që është bërë nga vetë autoriteti financiar, respektivisht banka arabe në këtë rast që e ka financu me kredi. Kemi pas anulim të plot shkputje të kontratës edhe të mbikëqyrjes edhe shkputje të kontratës operatorit në realizim punime. Pra nuk ka pas punime. Në qëshore kemi kryje, kemi përzgjedhë kompanin mbikëqyrse dhe tash është pregatit tenderi e besoj që është shpall apo shpallet gjatë kësoj jave. Tenderi për rrugën Prishtinë Mitrovicë, cila prap me kontratë ka fatin një vit. Kur themi një vit, duhet kemi parasysh që rrethonat e caktuara në realizim të punës shpeshherë mund të ketë vonesa të arsyeshme. Vonesa arsyeshme mund vijë nga moti, nga faktor të caktuar, të cilët mund ta shtyjnë këtë afat. Edhe tek rruga Prishtinë Podrijeve kemi një vit. Pra, një vit premtimi që një vit madje do të pritshim edhe më shpejt, ka qenë premtim i zëvendës ministrit e që është të punu intenzivisht në këtë punë. Prej përvojave që shikom në raport me operatorët tonë e me krizat që ata i kanë, premtimet të tila e kom shumë problematike me dhonë. Donë se të Prishtinë për dujeva është situat e re, situat tjetër. Të këto që kemi me trashëgime të lashe, që është kjo e Gjilanit, që është e Dolë Gjakovës, pas taj pjesa që ka qenë Prishtinë për dujev, pjesa tjetër, të gjitha këto projekte kanë të lashët e tila të cilat kanë paraqit elementet të paparashikushme në gjithdo moment dhe ka pas varje, por janë duke esë gjitha, me të lashët për janë duke esë. Kjo e Gjilanit edhe ma shpejt, ma mirë, nësa kjo e Dolë Gjakov pak më nga dalë. Parti, ju keni pritë që me qenë në partit njëjtë, sa kemi qenë në burg, na kemi qenë gati në një partit njëjtë, kështu. Kështu kena menu partit njëtë, po situata mas lufte po të rëgën që ma mirë këmë bo që këmë qenë në rëthon tjera. Po pro, që kemi sot situatën e re. Minister, të dy këtë deputetet kanë në mpytje, ose pytje shtesë, kështu që e marin fjallën prapo. Faleminderit, minister, me keqardhje tam, po unë s'mora përgjigje në tri pytje esenciale që ti parashtrova.
Nëse ju nuk jeni kompetent me sharu për bugjetin, zdi kush ka me qenë tjetër, dhe mendoj që keni gabu që nuk na keni dërgu me, në raport me shkrim, që bashkarisht, sepse ju jeni përgjecë, që ta mbroni ministrin tuaj edhe për planifikim bugjetit dhe gjithkund tjetër, ti paraqit një kërkesat, qofë në qeveri, kur aprovohet bugjeti, qofë në kuvend, kur të vje bugjeti më miratu, jeni juaj, i cili do të duhej që të balafaqoni me vrejtje sugjerimit, po edhe në komplimentet e mundshme sa i përket bugjetit të ministris, sepse ju e dini që në vitin e kaluar ju keni arrit me shpenzu, sidomos për projekte kapitale, vetëm 50.59% të bugjetit. Dhe fatkeqësisht, po vazhdoni me avazin e vjetër edhe tani, do më thonë me të njëtin avaz, do më thonë jena në 6 mujorin e parë, dhe për 6 mujorin e parë keni arrit të bani shpenzimet për projekte kapitale vetëm 15.79%. Dhe më thonë, kjo është një përqindje shumë e ullë e realizimit të mjeteve dhe ky trend është i keqë, sepse dëmtohen edhe qytetarët edhe bizneset në Kosovë. Dhe më thonë, për 6 muaj të arrijet me u shpenzu vetëm 15%, po fulli gjithë mund duke ju referu të dhonave zyrtare të ministrisë. Për mua është e papranueshme dhe kjo tregon që keni qalu si minister. Sa i përket problemeve të trashëguara, minister, ju e keni ditë që ka probleme dhe zgjedhjet i keni fitu pikresh duke u thirrë në ato që kur të vini ju do të bëni dritën të naon, do të eliminoni gjitha problemet, do të zgjidhni të gjitha të lashët e mundshme që janë, po e përfundoni mandatin dhe këtu probleme e ende qëndrojnë. Tash edhe njëherë nuk deshta më nalë shumë me Shqipra edhe me gjeturat e auditorit, se ndoshta do të kemi rast edhe njëherë tjetër që të diskutojmë, sepse gjeturat janë katastrofale. Në mënë janë të randa për ministrinë që ju e drejtoni, dhe nuk mora një përgjigje thjesht me më thonë mu sot në këtë komision mas 6 mujve ose 7 mujve kur për raportën që janë gjetjet e trashëguara, kjo nuk i ndihmon qytetarëve. Tjetra, për pyetjet që ti drejtova për rrugët prej të ashtu quajturit vendi kroni mrejti Drenasë dhe Drenasë Skënderaj, prap nuk mora përgjigje, se shpejti, unë ta këmë thonë edhe njëherë në seancë, nëse të kujtuat për mu do të të kur, politikisht do të të kur, sepse jemi që 3 vjetë po jemi në këtë mandat dhe ende nuk kam përfundu. Më intereson një deadline, minister, kur do të fillojnë rrugë, po thamë kur do të përfundojnë, kur do të fillojnë, kur do të aprovohet bugjeti, kur do të shpallën, kur do të fillojnë procedurat. Gjatë që unë nuk mora përgjigje. Unë nuk i para pëlqej këtu pyetjet së shpejti. Së shpejti mund të na del një krizë atje tjetër edhe mesin prapë. Pra ndaj kemi ku, kemi bugjet, ju vete keni proklamu se keni bugjet mjaftushëm, ju ka të pru bugjet. Mos kishit pas, ju kësha mirëkuptu absolutisht që nuk ka mundësi. Dhe më thonë, janë pyetjet të cilat unë nuk mora përgjigje dhe unë jam shumë e bindur që dhe qytetarë të cilet janë duke për cilë këtë komision sot, nuk kanë marë përgjigje nga ona juaj në pytje që thashtë. Dhe tash dhe t'i bëjë edhe disa pytje shtesme që veç ju paralajmërova. Veç pak, ta dijëm njëherë deputetin Shabani t'i bëm pytjet plëcuse. Veç pak, minister, pytjet plëcuse deputeti Shabani, pasta i kemi dy deputet cilë kanë kërku fjallën për herë, por pasta i kemi në raundin tjetër dhe e merë fjallën. Minister, nëse lexon fjallin në raport, shkruat decidim, ndërtimi rritit të usilë se në fshatë në Orlandë të pudives ka përfunduar. Por nuk ka përfunduar, dhe mund përfunduat, kur ka uj, kulshot uj. Kulshot uj është i përfundum. U testu, u përfundu, u realizu projekti, u në nëshkru. Luna, minister, po duhet me të regu diqka. Një pytje parlamentare e ki për të premten. Njëtën qështje që duhet me diskutu. Pra nda kisha lut, mere informatat e sakta ta kuar në proces. Që kjo, për realizimi këtë i mërë, e ta shonë për tepë edhe një informatë, për mësë me marë fjallin edhe i herë. Ajë projekt nuk u realizu s'poku 13 shpi nuk i në kyqë. Ka rasti qërët që të është asfalti, që të i në kyqë, dhe gjëmë lutëm, që të është asfalti, që të u kyqë shpia, këtër në nuk u kyqë u sielësi. Dhe mundu është në diri qëka që e palëgjikshme, 13 familje mësë mu kyqë. Njërëzit halatë bajnë ujë me bidona. Pra daj, mërë informata për ndësër kur realizohet. Unë e di që u bërë një testim para 2-3 dite. A besën që puseta ku është e venduar aji ora, orë moci, shtëpi ti me pletuj. Në mënë nuk kanë regull. Raj, nuk u përfundu, dhe të vlerësuat edhe kërkoj të premdën, së përdu sëtë, mërë informata të sakta, pëse që në kyqë 13 familje, edhe a ki në ide kur duhet më përfundu, se na për shkruat i përfunduar. Si kur me thoni uru përfundu,
Po s'është i përfunduar, gabimi keni shku ose proces përfundimi apo çysh u bot se 4 vjet, edhe pse tash po duhet debatu shumë se këtu ka qenë faktori i njerëj. Vesh një mos koordinim, kur mjetet janë, jo ndo, s'ka pas koordinim ndërmjet subjekteve të cilat ndoshta ku vendet i përmeni, po më intereson pramtë të kemi një përgjigje konkrete për çto. Kisha lut më mirë se ku më përsërit ato, po nëse jemi këtu që normal se përsëris, pse unë besoj që kemi bëjë një përgjigje për gjitha. Po, ministër. Kështu, për sa i përket kyçjes, unë tregova, rrjeti është i krym. Është konsideruar i krym. Kyçja pritet për shkak të kecit. Premtimin e kemi për javën e dytë të tetorit. Më realizu lëshimi i kësaj. 13 shtëpit. Dje kemi pas një komunikim në lidhje me moskyqin e disa shtëpive që janë në zonën e parë, pranë liçenit të Batllavës. Nëse ka të bëj për to, po të tregoj unë pse. Jemi duhet me marrë me shqyrtuta veçantë, për shkak se orë zonë e parë ka pas një vendim të kryeministrit, ish kryeministrit Hashim Thaçi për këto objekte kësaj zone dhe në bazë të udhëzimit administrativ, këto nuk mund të kyçen në rrjetet ekzistuese, gjë që përbën shumë problem. Dhe jemi duke marrë me to sepse ka rrjet të kanalizimit, respektivisht ka kolektor të ujrave të zeza, dhe një pjesë e këtyre objekteve nuk janë kyç. Gjë që vjen në udhëzim në përputhje me udhëzimin administrativ që është marrë. Mbas se duhet të ndryshuar ose me vendim qeverie, dhe duhet me kyçur me kyç këto shtëpi, a kemi të bëj, a jemi bëj fjalë për shtëpitë në zonën e parë që janë afër liçenit të Batllavës. Po pra, nëse kemi të bëjmë me këto, nëse kemi të bëjmë me këto, për ndryshe, mos kyçjet, këto janë më shumë kompetencë tash e kompanisë rajonale. Ne mund të shohim për ato defektet që folit, apo për shkak se është bëhet fjalë për buxhete e kreditit me qysh deri qysh ka shkuar çdo gjë, po për sa i përket edhe një herë lëshimit, premtimin e kemi për javën e dytë të tetorit. Unë thëm së shpejti. Ju kujtohet deputete që kemi pasur shumë herë polemika të tilla debate, për shembull për rrugën e Bistrisës. A ju kujtohet, ka pasur edhe dëmtimet asaj edhe merremtimet të nëve punë krejt. Pra ato punë të bëhen edhe dëmton krejt. Premtimin pavarësisht që unë kisha premtimin që javës tjetër fillon asfaltimi ose që atë javë, mbas i bikë edhe të nesërmën kur ju më bënit pyetjen mua, që të nesër më fillon asfaltimi asaj rrugë, unë nuk më isha ty me të thonë që fillon, sepse nuk kam qef me të thonë premtimin, duke e pas për asyush që kemi një sistem që po thu të trashëgumë, po i trashëgumë, sistemi trashëgumë është. Sistemi është i trashëgumë, i mbrapsht. Po të ndrejqemi, ti po ki qef me të bo për ditë, po jo nuk bërë qatë shpejt, nuk bërë të shpejt. Se po të po regullisht, po shënë njërë graduale. Në gjdo fush, jo 4 vjetë, për disa fusha kanë me shku në base edhe ma shumë, pse është e shtresu me gjatë, por që ka do të me bo, duhet në shumë anë me shku me shortkata, edhe me shku pak ma shpejt, sepse nuk më rrinë me ndërtu një sistem të tilë, të ndërtu më së mbrapë shtë një kodë gjatë, s'bota e ashtu, s'mundet për një, por që ka do të me bo, sa ta rrinë me mujtë me realizu efekte, në një anë efektet, në anën tjetër punën në administratë. Kuj gjeni ju defektet e mdha nga auditori në sistem? Unë për ju siguroj, edhe 5 vitet e ardhshme, auditori ka me pas defekte e defekte që ka me gjetë. Shqyqyr që e kemi auditorin dhe që na identifikon defektet. Sepse defektet e nashë shumëta, kësa që auditori nuk arrim në identifikut gjitha. Për shembull, nga këto që i përmendat ju, 25, që i ka auditori gjetje, 7 i kemi të zbatu me plëtsisht, 14 jemi në zbatim që deri në fund vitit, edhe të tjerat, në fakt, 7 janë të zbatu me, 1 është e paralizushme, kemi diskutu me vetë ata të auditorit, dhe pjesa tjetër janë në proces të zbatimit. Pse është një ndër prioritetet mu marrë me problemet, defektet që vinë nga auditori. Auditorët saher të vi në raportim këtu? Shqyrë që kemi me pas raport të auditorët, gjithmon kemi me pas spaku një 20 të tila, urejt këtë alma tepër. A di pse, nuk jenë vetëm 25. Defektet që unë i gjej vetë, janë edhe marë shumë ta.
në çdo aspekt procedural, defekte ka shumë. Vetëm struktura rregullohen. Normalisht jemi pak shtet ndoshta i ri, jemi ka dalë në përmirësim e sipër, në shumë fusha shkojnë të kundrejt. Tek fusha e projekteve, ato çka kemi filluar dhe fillojmë hecin marr, kupton. Kemi më bë dritë, po e bojmë dritë. Pak e nga pak, po jo, ku të zdia jetu e vret, në çdo fush, o në çdo fush, po ti don, ti mundesh mos me pa, ti mundesh mos me pa, ti mundesh mos me desht me pa, ti mundesh mos me desht me pa, a kupton, por gjithka është këthy ka e mara, mund shkon ka dal, mund të mos shkon me trenin që shna pas qef, sigurët jo në mënyrën që shkon pas qef vet, ato që shë dëshiroj vet me pa, larg është, larg, sufrë mekanizëm i madhë, një ministri e madhe me qeverisje, me mekanizmat madh që lëvizin tepër shumë ngadalë. Por që është e kthyme ka e marra, e që po ecë marr, ato e dini edhe ju, ato e dimë edhe na. Tash tjetër punë është që e ki tash me siklet pak për katë punë, po ma mirë është gjëra punë. Jo, po, kjo është ma e mirë. Po përndryshe, jo, veç po du me thonë. Vetëm po du me të, jo, tash, ti po e shprej në atë mënyrë, sa më do. Unë veç po du të them kështu, në i krahasojmë trendet në çdo projekt. Projekt, shpronësim, detajet projektit, mbikëqyrje, krejt. Qysh kanë qenë, qysh janë. Laboratore, analiza, nëse se thonë, në çdo fush ka progres. Tash do me pa rrugën prej kësaj dhe të realizumë. Nuk halos, ka më realizumë bashkë shpejt. Pse, jënë probleme, thellë të trashëgume që s'ka me mujtën rrugën e Gjilanit, që rrugën e Gjilanit me ta pru ty në vend, sa do që i përpiqem edhe du të me shku gati çdo ditë dikush atje në vend. Por ama, shkele shko, s'ka mu bomo. Zia, a më gutën këtush. Te lashe ka në vazhdimësi. Ka te lashe që dhem krytë i tyne. Por që ka dhe edhe trend pozitiv. Drena Skenderaj, bugjetin e kemi të ndarë. Jemi duke punu në projektin, pjesë nuk ka projekt, ato du të them, nuk ka projekt të mirë, në dje kemi bisedu konkretisht edhe me zëmës ministrin, dherë në qëfar faza kemi mëri. Nëse do me dhëmë premtim, valojnë që po me dhëmë premtim, sepse saher këmë dhëmë dhe një premtim, këmë pasat të lashe me premtimin që e këmë dhëmë, sepse kanë mujtë mësë më darë fjallët, sepse po të ishte puna që e bëj vetë, krejt, kisha ditë me dhëmë premtimin të aman. Kur dhe puna me operatort të cilt, i kemi gjetë para bankrotimit në situatat e trishtushme që shë gjenë ata operatorë, adhe nga e kalume, tash duhet ka dalje me këshur që shë rehabilitonë ata vetë, qoftë nga qmijin, dhe plus goditja e qmijinve që ka qenë në vitin që shkoj, jën kalime të nga dalta, por që mund të them që ka progres, dhe këtu definitivisht që thëmë që jo në dëshirën që arë kompost që vetë. Klimatike, folëm për ambientin, folëm gjithë shka, mirë për shumisa deputetve po flasë me i kryesisht prej gjurë në Fkavin, e kështu që edhe unë i kam një 4 pytje, është rruga nacionale Prishtinë, Hone Elizit, segmentin në Ferizaj, ku vazhdimisht ka kjo rrugë, kjo projekt që është dikon që 3 apo 4 vite, punuhët, ndërprejhët, për shkaktan ka asë në Ferizaj, realisht. Fatmirësisht, këtë fundit, kini bo një intervenim në segmentin tjetër një 1 km, sa aty ka qenë gjetja shumë e keqe, kështu që jemi mirë njës për atë pjesë. Mirë, po më interesan, ta është qka do të ndodhë me këtë pjesën segmentin tjetër të rrugës. Një pjesë është përfundu, po ka shumë punë që ajo është dikon 4 km, është përfundu, mund të thamë njërë që 1 km nuk është përfundu ma shumë, edhe ajo nuk është e kompletume, po më interesan të ati arsyet pëse janë këto vanesa, këto pengesa. E thatë që diga e firojës, u imblenë se atë janë firojë, është në fazën, po thua se përfundimtore, po më interesan në cilën fazë jemi, edhe kur mund të filloj këj projekt. Raportimin e fundit, nëse më kujtojtë edhe e mboj mirë mend,
Keni thonë që jeni të studiu, të studimi fizibilitet atë që janë konë vite 70-80, mirë për ju jeni të analizu tash lartësien e digës. Po më interesant a di, e di që aty ka një kostë shtese se do të më prish dhe monumente kulturore që janë varrezat e një kishë është aty e vendës. Po më interesant a do të bëhet që janë ngritja apo ju te impiantët e Unavzeza. I përmen disa pjesë qytetet tjera, po më interesan edhe kjo pjesë a Ferizoj, se aty është bo një studimi vizibilitet. Ka qenë një projekti ma hershën që është bo projekti, mirë po është ndërprej. Janë dhonë shumë shpesh edhe Ministri Financave e ka sëqaru këtë problem, po më interesan edhe prej anës ju, a është bo tash, a do të vazhdojt me qatë projekt, apo më nëjë projekt tjetër. Duke pos parasysh që lumin e rëdim ka vazhdimisht është ujnat e zirëza dherë dhe lumin e rëdim ka këtu vazhdimisht deputeti Milazimi e ka ngritë këtë shqetsim se janë disa shotrat të Kasanikit që kundërmujnë nga era e kanalizimit në këtë lumë. Edhe ndoshta e ke përmenti, ndoshta e ke elaboruti, po unë isha potat disa shqetsime kështët mija dhe isha jashtë ki pasru sytë. Po më interesant të studimi i fizibilitet për Hekurudhën, Prishtinë, Dorsë. Ndosha këtë pjesë, ndosha të tek elaboru, po unë se kam dëgju. E dim që i kemë do mjetët, ne si Republikë e Kosovës, po ashtu edhe nga ona e pjesës Shqipërisë që janë do mjetët, po më interesant dhe ku kam rri me studim. Falënderit, përshëndetje ministrit, përshëndetje të ministrit, të ndërruar kolegë deputetë. I kemi siguruar në nga raporti disa pyetje. Për shembull te planit për menaxhimin e pejgjeve të lumit Ibër, Lepencë dhe Morava e Binçës. Çfarë në fakt parashihet të punohet në pejgjet e këtyre lumenjeve? Pyetja tjetër, projekti ndërtimit të kanalizimit në Strazh dhe i vaj të Kaçanikut ka përfunduar sot në raport, po më intereson me ditë zotë ministre sa ka qenë vlera këtij projekti dhe kush ishte nga kush është financuar? Strazh edhe i vajnë ka qenë kërrit i kanalizimit. Në raportat që është përfundu, e tash sa ishte vlera këti projekti dhe nga kush është bërë financimi. Hytja tjetër, kur jemi të sektori ujrave, po më interesën me di se a keni identifikuar dhe a keni ndë një regjistër të pronave të uzurpuar nga ona e bizneseve dhe është jale për pronat ujore, nga une e bizneseve dhe une e qytetarve, pas që këto prona mund të jenë në si përfaqe mjaftë të mëdha. Pyta tjetër të raporti vërshimeve, thot për vitin 2023 në Kosovë, është proces të hartimit. Pyetja dhe të ishte kjo, a keni bërë një hap konkret në evidentimin e shkaktarve të këtyre vërshimeve, me qëllim të investimeve në parandalimin e këtë vërshimeve, se sa në pagesat dhe dëmë fjalla nëse keni bojnë identifikimin, më mirë dhe ishte me investu në preventiv, se sa në dëme që faktikisht po do të fatkeqet vjetë për vjetë po do të më pagu. Pyetja nëmër 5, okej, e krejmi kolegu me ta, po prapë po e përsëres, ku jemi tek ujra dhe ndotja lumenve, po më interesën me ditë se a kemi diçka konkrete për ndërtimin e impiantit në lume në rëdime, për trajtimin e ujrave të zeza, pasi që vërtet lumi rëdimi dhe ndotja këti lumi nga kanalizimi qytetit të Ferizajt dhe disa shkarkues të industrial që fatkeqësisht dhe erë në këtë lumi, e kanë shëndrua këtë lumi në lumi të zi dhe jashtë zakonisht të dëmshëm për shëndetin e qytetarve. Pyetja tjetër të shpërndësimet, vazhdimisht. Përpara është për ndërtimin e ambientit të mbi lumen për trajtimin e ujrave të zeza. Pyetja tjetër ka me ambientin në Gërlisë të Ferizajt që nërkupton trajtimin e ujrave të zeza që vinë nga qyteti Ferizajt dhe disa fshatra në afërsi, se edhe të shpërndësimet, vazhdimisht po kemi shpërndësimet, mirë që ka shpërndësimet, dërsa ka shpërndësimet, ka aktivitete, ka progresë e këjtë. Nuk po bëhet fare regjistrimi i prorëve të shpërndësuara në kadastër dhe kjo është mjaft shqetësuese e tash pyetja konkrete për rastin këtu konkret është ku keni arrit me regjistrimin e prorëve të shpërndësuara për autostradën R6 dhe R7. Domthonë është tash 13 vite pjesa ka Prizreni, Suareka është e përfunduar dhe është shumë shqetësuese për qytetarët që s'mund të realizojnë asnjë drejt, bashkë asnjë drejt të tyre dhe mendoj se këtu çalojnë zyret kadastrale, po normal edhe Agjencia Kadastrale e Kosovës
E, mos tem që departamenti i shpërndësimit pranë ministrisë që ju e drejtoni, tek agjencia kadastrale e Kosovës. Aty pyetjen e vet me çka kishna me bosa aty kryesisht e dim që keni në qendrën e dini ju kur do të bëni zgjedhjen apo hapin e konkursit për kryeshef të agjencisë kadastrale të Kosovës. Se tash e dy vite agjencioni kadastral i Kosovës po udhëhiqet nga ushtues detyrat të drejtorit të agjencisë kadastrale të Kosovës. Pyetja 13, po më 13, hartimi i projekteve të infrastrukturës rrugore. Nuk e di se e dini atë pjesë, fjala prej rrugës nacionale N2, udhkryqi, fusha pajtimit dhe thujem na, deri në Dogonaj. Tasha e rrugë nuk është i plëcu kur farë kushte dhe mendoj që do të më bu një hartimi një projekti detaj për zgjerimin asaj pjesë, pasi që e rrugë tash frekuentuat jashtë zakonet shumë, për vetëm qëllim që edhe qytetarët e Maqedonisë me pjesa perëndimore të Tetov, Gostivare këto e frekuentojnë këtë rrugë për shkak të çasjes në autostradën Orban Xhaferi dhe kjo rrugë tani kërkon edhe është domosdoshmëri të bëhet hartimi i projektit të von nga rruga nacionale N2 deri në Dogonaj. Hartimi i projektit dhe zgjerimi i saj. Kur jemi tek hartimi i projekteve për dy në mbikalimin Kaçanik, thotë që janë përfunduar të projekte. Kaçanik, për mi e kurull. Në raportet të bë hartimi dy projekte për dy mbikalime, hartimi dy mbikalime për përkëpësor në Kaçanik. A janë përfundu? Po, hartimi projekte. Okej. Okay. Edhe fundit, minister, a të të bani studimi, se këta kemi pas edhe pyetje parlamentare, kemi përgatit tash e këtë gjatë, për s'kina mujtë me punë, për shkak që qështë të kanë shku punë, hartimin e fizibilitetit për digën e Kaçanik me qëllim të furnizimit të qytetarëve të Kaçanik dhe Hanit të Elezit me ujë të pijes dhe kur do me na bashkangjit me dal bashkërreshtun edhe ju lokacionin ku po propozojmë. Na të dy të na gatit një nësë fush, njëni arkitekt, njëni gjeodetë e inxhinier hidroëndërtimit dhe ujë na bashkërresht me dhoni kontribut. Faleminderit. Në përthirë ministra, ministri më mimorë dhe deputet më mimorë dhe mune, a ministri në përftëj. Projektet me i Bjardin, një pjesë këtëre projektet kanë hisë mirë. Në një pjesë kemi pasë ngecët shumë ta, e kemi reaktivizu, që është pjesa e Gjilan, pjesës e Gjilan Viti, ka pasë të lashë shumë ta, është mobilizu edhe kompania dhe kretë, ja kemi arritë me i zgjidhë disa probleme dhe ka pasë progres. Mas pak të progres ka pasë të pjesa ferizaj, të respektivisht të pjesa segmentit, të pjesa segmentit prej 1 km ka pasë progres aty në atë pikë, të pjesa tjetër ka pasë ngecje, kemi kontaktu kompaninë në bikëqyrëse, që është nga IBRD e angazhume, jenë të e pregatit raportin, dhe në basat i raportit do të marrim masat karshi operatorit. Pra, është me fond të IBRD-s, në një mënyrë kemi palë të tretë të mbikëqyrjes, cila do t'jenë masat që do të mirën karshi operatorit, betit së shpejti të dalim me së shpejti, të dalim me një raport, e që nuk kupton mund të ketë edhe ndërprerje të kontrolës. Kemi pasë rasu të tila, por që nëse del që raporti që fakt kështë duhet shumë i zbet, do t'je lë hapsir operator me vazhdu, po, për ndyshën nëse ka pas shkelje të vazhdushme dhe mos përmbushet obligime dhe premtimeve edhe të marveshjeve që kanë qenë atëherë, do të marrin masat konform raport që do të asiguron pala e tretë mbikëqyrëse. Diga e Firajës është në hartim të projektit tash. E kemi kry studimin e fizibilitetit, edhe pjesa e ndikimit social, 5 metrëshi që është përmend, bëja nuk e financën nëse do të kishim e fut edhe pjesën e kishës, e që realisht temelet do të kushtojmë rëndësi që pjesës e digës të dizajnohet, të dimensionohet për 5 metra plus, mirë po, fillimin dhe realizimin e projekt do të abojmë minus 5 metra. Gjë që
Ndoshta do të kishte me pas kosto shtesë, prap do të kishte zgjidhje të re, që na vjen me pas zgjidhje alternative për eventualisht për mungesat që do të mundin, qyç mund të jenë rastet e pikave tjera të digave në rrethin, cilat do të bën, se si do të bën digat, ku do të bën, prap në vazhdimsi, tashu unë duhet t'ju them që na nuk kemi pas studime të fizibilitetit për diga. Fatkeqësisht nuk është menu për këtë punë, kur. Prej viteve 70-a e 80-a, kur është ndërtu liçeni fundit, nuk o menu për rezervat ujore. Edhe në këtë aspekt tu e kemi në ndryshim, pra, dikush zënë me po, po ajo është të ndohë. Pra, në fushën e ujrave, për mu është marë nësishme se fusha e energjisë, sepse do të balafaqohemi me krizën, dhe rezervat ujore janë interes nacional tani. Dhe jemi duke punu në këtë punë. Krasë fizibiliteteve që i përmenda që do të përfundojnë me projekte të realizume, e dytë parat janë kjo e firajës dhe e kremenatës në Kamenicë, të radhës janë e shtimes, e palatës dhe e dragacinës, që u përmendan, do të vijojmë me diga tjera me projektin flosë që do t'jenë së pako edhe 10 të tjera, që i kemi përmend edhe Skenderaj, edhe Drenas, edhe ka qenë ihun duhet me po edhe në Deçan, ka mundësi, edhe në zonën e Morinës, edhe në zonën e Pejës, të gjithat ka pas studime nga e kaluara, për se duhet të ajurnohen, të bën treja dhe të punojmë të otësh. Edhe në prandaj po thëmë që në basë edhe digën e ka qenë ihun mund të fusëm aty, në shumë ke dija aty në studimet e tregojnë. Projekti ujrave Zezan Ferizaj i takon ma shumë Ministrisë e Ekonomisë për shkak se ndërmarja rajonale, kompanija rajonale e ujësezë dhe kanë zimë që është në këtë rast e Ferizaj të i bje të merën me ta, po për neve është kërkes e vazhdushme që të fillohet sa ma shpejt me këtë projektin e Ferizaj, të është urgjente, të në pajtome me këtë punë. Nuk po du të hy me dhonë deklarime dhe qka për pjesën që ju të konëtë, po më mendoj që ka lëvizje që jemi të duke qyrë me kryu zgjidhe për këtë impiant. Në Republikën e Shqipërisë i kemi posë dy marrëveshje. Njënë jemi të realizu bolë mirë, që është rrugët për zonat fshatrat e thella në pjesën e veriut të Shqipërisë që kufizohet me Kosovën. Pra janë disa fshatrat të cilat e kanë Gjakovën, e Prizrenin, e Sharin, Dragoshin, i kanë ma ofër se sa që i kanë qytetet e veta. Dhe madje në pjesën e vetë nuk kanë si me shku. Kjo është përshkak se kufini uqit artificialisht aty. E tash duhet të ndërtojmë rrugë që i kemi ndërtu derin kufi, me bo marveshje me Republikën e Shqipërisë që na me ndërtu në pjesën e teritorit të Shqipërisë, që mujtë me i bashkua të fshatën që mujtë me atë ne. I kemi bo të ato vendkalimet e përkëshme, dhe janë këto rrugë që paralizohet. Të pjesë a studimit e zbitjes shqyqër tashma në fund, për më duket që jënë të e zjedhë operatorin, është, për shtypja ime, është Shqipënia e ka një mundësi faktori kryesor në realizimin e këti projekti është Republika Shqipërisë. Na mendojmë që ata kanë interes. Po ata kanë një opcion tjetër, koridorin 8. Po koridorit 8 kras këti, sa do që nga mendojmë që është opcion ata, mund të kënë si opcion tjetër. Ta njëmë po mendojmë që po lëvizë për shkak se edhe faktori, së të mos të ata e luftës në Ukrajinë e krejt, e bën të nevojshme që lidhja me portin e Durrësit, dhe lidhja e portin të Tivarit në këto, me Kosovën dhe të përdojt tjetë interes edhe më gjonë. Po shpesoj që do të arri me siguru financë për realizimin e këti projekti, po thëmë po shpresoj, nëse jam optimist. Që është plani PSG-ve, po? Fizibiliteti e nëzirë, këto. Opcioni për mu, opcioni maj vëllet shumë është ka Shkodra, sepse i lidhë dy porte. I lidhë dhe portin e Tivarit dhe portin e Durrësit. Dhe të dyjat, për të dy porte këtë Mallrat, Prishtinë në shëndronë në pikë hapë të shpëndarjës. Por kjo mbetet mu me dalë me sudim aty. Plani menagjimit të pelgjeve, qka do të përmbaj? Menagjimi pelgjeve do të evitoj një problem, për shambull. Diga e firajës,
po ndërtohet në vendin ku e ndërtu tashmë disa hidrocentrale. Edhe këtu kemi një ndryshim që dojna me po. Pra, na tash duhet me shku me shpërnsu hidrocentralet që ju kena dhonë leje, e që i kena marru që ashtu ju kena dhonë veç ashtu leje, ta, këtën, e të cilat leje që i kanë tha lumejt, po tash duhet na me apagu edhe me logaritë në shpërnsim ato. Pse? Sepse nuk kanë desht me po që aty është projekti digës së të Firajës. Dhe diga e Firajës është jetike për zonën. Pra tash na duhet marru digën, po një kostisht duhet më marrën projektet që në të kalu me gjë, e tash për shumë edhe në qëtë pikë. Krasova aty në projekteve për digat në përgjithësi e krejtë, këtu ka ndryshim tash, ndaj shihë, ndaj përse shihë, adin nuk është të qysh dush, ti po thëmë se pëthu, s'po shakur gjo, adin tash unë tash pëdu me të regu që ka që ka me pa, adin. Pra, në këtë aspekt që si gabime s'ndodhin, adin pëse s'ndodhin? Se tash ka plane, ka plan. Pse, qka është i rëndësishëm plani i Pellgut Lumor? Pse e tregon i gjithë zona, teritori që përfundon në një lum, për gjithë dreshora që dalin nga një teritori sa kum, e që përfundojnë në një lum, qka bëhet me to? A i përdor për ujtë pijës, a i përdor për ujitje, a i përdor për bimësin, që është flora fauna e zonës minimumi biologjik, apo kimi anis me bojë drëzentrale. Nëse kretë këto e ke plëcune, para minimumi biologjik, ke siguru edhe ujtë pijës, edhe ujtë për ujitje, e po të pronë halo, ka kuptim me bojë dhe hidrocentrale. Pro kjo e bonat kalkulimin dhe planifikimin teritorial të gjithë Pellgut që të regon ku bën e ku zbën me bojë hidrocentrale. Na kemi bo dame me këtë vartë me nëka. Pro, si me thonë, për pak energji, shumë pak energji, për 1 megawatt, 2 megawatt, e kena shterë komplet një pru, e kena lonë një fshatë paljum. Pse ka ndodhë kjo, se s'ka pas planifikim në qëtë pikë. Në s'kena desh me vazhdo, s'kena desh me bo planin, edhe kemi bo planin. Planin nuk shijet, është dokument. Adin, dhe nuk i qush me e po, po më përjo të regoj qka është. Adin, është njëtë sikur që e përmenda, e thu e përmend, ekonomin qarkore, mund duke si term abstrakt, mund me folë për ndryshime klimatike, thu na, po ata që për e shpëtojshin botën, jë, ka të bëj me vërshimet, ka të bëj me adaptimin në ujitje e në krej këto projekte që në projekte të rëndësishme edhe në mjedisore që kanë bojnë me trajtimin e mbeturinave të zonë. Jemi të punu në këtë pjesë në inventarizimit të pronave. Qështja e pronave ujore është qështje e ndishme për shkakse. Lumejt me që janë të ljëvizshëm ndryshon edhe shtrati lumit. Dhe qka ndodhë nëse para 50 vitesh shtrati i lumit ka qenë në një pozicion caktum dhe është shpronsu, është ndru në pronë ujore, mas 50 vitesh ka ndru pozicion të plot. Dhe tash, lumit është në një pronë private, tjetër kur që e shvizonat pronën private është pronë ujore, po nuk o lum, tash, shpesh herë kjo ka depërtu në pronën tjetër, në dësakti tjetër, në anën tjetër të lumit ju ka rritë teritori dhe kjo ka uzurpu atë zonë, uzurpimet të tila, sidomos të pronat të ujore që ka ndohë përshka këtë levizjeve të shtatit lumit, jënë te për evidente dhe nuk jënë letë të zgjëshme. Duhemi marë kështu praktikat e vendet e tjera, jenë atë punu në leqë, në uzim administrativ, e që ndoshta këne me pas nevoja për ndihmën nga jashtë, përshka këse na nuk kemi mjaftushëm kapacitete për me trajtu një gjotizë rështë përvoj botënorë, të lashë i përgjithshëm në këjtë botën.